Ledina Mandia, zëvendës kryeministre. Ledina Mandia do të mbuloj postin e zëvendës kryeministres teknike deri në afatin e krijimit të qeverisë së re të dalë nga zgjedhjet e 25 qershorit. 43 vjeçaria është një juriste e njohur. Ajo ka mbuluar detyrën e avokates së shtetit nga viti 2007 deri në vitin 2013, kur u shkarkua nga qeveria e majtë e drejtuar nga Edi Rama. Zonja Mandia ka kryer doktoraturën në Universitetin e Tiranës dhe të Gracit në Austri. Ajo është në proces gjyqësor me avokaturën e shtetit, ku pasi fitoi çështjen në gjykatën e lartë, u rikthye sërish në gjykatën administrative, ku kërkon dëmshpërblimin në paga të kohës që ka qenë në punë. Zonja Mandia është e njohur për publikun edhe si dëshmitare në komisionin e Çezit.